Turqia është e gatshme të organizojë një samit paqeje mes Rusisë dhe Ukrainës, deklaroi presidenti Recep Tayyip Erdogan pas bisedimeve të zhvilluara me homologun ukrainas Volodymyr Zelensky në Stamboll. Turqia, antare e NATO-s, është pozicionuar si ndërmjetëse e mundshme mes Moskës dhe Kievit që në fillimet e konfliktit, kur Rusia nisi pushtimin e saj 2 vjet më parë. Propozimi i fundit i Erdoganit vjen në kohën kur Ukraina përballet me një presion në rritje në vijën e frontit dhe ka humbur terren ndaj Moskës muajt e fundit mes pengesave që po has ndihma për të nga ana e aleatëve perëndimor. Ne jemi gati të mbajmë një samit paqeje kur Rusia të jetë gjithashtu e pranishme. Teksa nuk e rreshtim solidaritetin tonë me Ukrainën, ne do të vazhdojmë punën tonë për të dhënë fund luftës me një paqe të drejtë në bazë negociatash. Erdogan sqaroi se me kreun e shtetit Ukrainas kishin diskutuar zhvillimet në lidhje me luftën në detaje, si dhe sigurinë e lundrimit në detin e zi, përfshirë marrëveshjen mbi eksportet e drithit, nga e cila Moska u tërhoq gushtin e vitit që shkoi. Ai ka theksuar po ashtu se Turqia do të kontribuojë fuqishëm në rindërtimin e Ukrainës sapo të përfundoj lufta. Përpara atakimit, Zelenski vizitoi një kantier detar pranë Stambollit për të inspektuar punën e prodhimit të dy luftanieve për forcat detare të Ukrainës. Vizita e tij në Turqi vjen përpara një vizite të pritshme të presidentit rus Vladimir Putin, për të cilën Kremlini ka thënë se do të realizohet pas zgjedhjeve të mesit të muajit mars në Rusi.